megjithatë unë s'do të flas shumë sepse këto dy i kemi më të rëndësishme. Edhe do të na tregoj sa është motivimi më i shtuar kur kemi parasysh se bëhet fjalë për një meç që është për qëllim bamirësie. Është një shtytje më e madhe kjo? Është kënaqësi së pari, falenderoj Redën për promovimin që po na bën këtu për na aprosim me boksu në Kosovë. Është një kënaqësi e madhe se unë krejt karrierën temi që kom bo, e kom bo në shtetet e bashkuara të Amerikës, përveç një meqë që e kom organizu këtu në Kosovë, e ndi vetën të knashun që unë muj me arme me boksu para poplit, para publikit shqiptar dhe mujnë me na për cjellë këtë që janë në botë në televizion publiki shqiptar, e ndi vetën shumë të knashun edhe normal kërë është humanitarë që na sa do pak me mujtë me ndimu dikujna, me janë ndryshu jetën, do një femijë ose do një njeri, vetëm pak me janë ndryshu, me janë bo ndryshimin e jetës tina, unë jam i knasur në gjdo aspekt. Shpëtim shala, them shala, me qenë se kemi edhe shpëtim Redo këtu. Sa je i përgatitur për këtë meç, duke patur parasysh atë cilësit e boksierit kundërshtar vjen nga Kroacia? Unë jam... Do të thëmë jam maksimalisht i përgatitur për këtë ndeshje, sepse është ndeshja parë të cilën zhvilloj në 10 ronde. Do të thëtë, dhe me tani kanë zhvilluar ndeshje dhe në 6 ronde në maksimum. Kemi më shumë pësën 6 javë së të vitin intenzive, së bashku me Elvirin. Do të thëtë, jam i përgatitur në Kosovë, jam shumë i përgatitur dhe jam shumë... Këni patur kushte, ambient të mjaftushëm për të zhvilluar së të vitet? Po, kushtet kanë qenë të mira, në një kohë kanë qenë temperaturat e ulta, mirë po i falendrojmë shumë klubit boksit PEA, antarëve të klubit boksit PEA, që të mas menagjerit të të Neshpedin Zeka, i cili në ka ofru ngrohje, një ring në ka mëtu në palestër, që dhe ashtu falendrojme shumë më avim për trenerin e klubit boksit PEA, i cili ashtu dhe trenerim i parë, dhe të nga e komarë hapat e parë, këtë në Kosovë, ka qenë gjithë nadës të vitje me neve, kanë gjësit me neve, në kanë dimu shumë. Kam sërvit zbashku me Elvirin, për këtë them që është përgatitja më e mirë një jetën time, sepse kam pas stëvitje me një boksari që është boksari kalibit botëror, dhe më ndojë se jam shumë i përgatitur. Zoti Redo, ju thatë pak më herët se një delegacion i tërë nga Austria do të pritet që të vëzhgoj, ta quajmë një inspektim në thonjë zatë boksit kosovar, i cili javë më parë mori vizën për të garuar edhe në Euroleague. Mund ta quajmë këtë një lobizim, aq më tepër që këti aktiviteti i shtohet edhe një boksier nga Rusia, një vend që ka qenë penges për sportin e Kosovës drejtash. Me thënë të drejtën këtu do të kapem pak në këtë të të fundit që është unë e negociatat e mija me boksierin. Ajo është një boksier rus, po i cili jeton në Ukrajin, me i fjallë kanë qenë te për të vështira. Mund të them për para publiku që kanë qenë gati 200 sa e-maile që kanë pas me menedjerin e ti, drejt të ke fundit për para një jave më thote që kemi dëgjuar që siguruja nuk është në nivel në Kosovë, për gjigje ime që në Kosovë jetojnë rreth 35.000 vet huaj nga vende ndryshme të botës dhe nuk ka qenë asnjëherë problemi i sigurisë në nivel. Kanë qenë, por jam shumë i lumtur me fjalë që pranojës edhe këtë, jo përveç faktit që është një rematch që Muriqi e ka pasur, si me thënë, varth në vesh, dhe resa ta përfundonte, po edhe kjo është një aspekt që është një boksier nga Rusia, po në boksin profesionalist, gjërat e tida nuk luen në një pesh, që t'jemi të sinqer, nuk luen në një pesh të madhe, në qofë se ati, kur thoni, i konvenon të hollat honorari, a i mund boksu e ku do dhe që në shumë, po sigurisht në mendjen time ka qene dhe një rusë, të ardhë boksojnë në Kosovë do tjetë gjithashtu një surpriz shumë e këndshme për publikun vendas duke ditë pa dashur të hymë dhe është në politikë se qëfar roli ka luajtur. A ofronë në Prishtina kushtët të voleqme për organizimin e një aktivitetit të tjilë? Unë pata një inspektim të salës, ndeshje të zvillohen në salën, në Palatin e Rinis Sporteve, dhe ngella shumë i befasuar, me fjalë për kushtet që afronte, duke fillu nga ndryqimi, zirimi, sigurisht në një gjithë vogël do të bëjmë do shta shtesa dit, i afronte, me sa kam kuptuar, me sa kam djekur, herën e parë, kur ishim para një muaj, bëjmë një konferencë për shtypë dhe bërë një hon të e për të madhe, jam i bindur dhe një kohës ishtë, do të thoja, me që më dha rasti direkt në televizor që ta ashtu, ose do të thoja, do të bëjë një shtur, kur erdi Mirushka Vashi një herë në Vjenë dhe vuri në skenë apologjinë e vërtet Sokratës, një miku im tha, të nesëmën tha, që një investim në dituri. Do të quaja për publikun Kosovar një investim në humanitet, pesmarin e këtë ndeshje dhe një investim në patriotizë. Këto kanë nevojat në atë që t'jemi sa më tepër në atë salë.
Mund ta quajmë një ftesë për publikun kosovar, sigurisht. Direkt, më direkt s'ka ku shkon. Më direkt s'ka ku shkon. Edhe Elviri sigurisht ka ndonjë porosi dedikuar opinionit mbar shqiptar, po sasërisht atij kosovar, për cilin je i njohur këtu. One, muj më thonë të drejtën, jam krenar, që jam shqiptar, se pari, i falenderoj të gjithë këta që na kanë përkra, për këtë mbrëmje që kam mbajtur në 18 prill. Unë jam krenar që jam shqiptar që boksoj në çdo vend që boksoj, në Amerikë ose në Angli ose kudo që jam, unë boksoj që jam shqiptar dhe jam krenar që jam shqiptar. Ju e dini fort mirë se Elviri çdo herë sa herë bokson, Elvir Murici mundohet maksimumin me ja jap, me ju knas të gjithve. E besoj që me 18 prill do të bëj një show shumë të mirë, edhe do të knasheni, edhe mi auqit nërmen publikit, edhe popullit shqiptar që na në sportet, që jena matë mirët, jena në boks. E kena tradit që të punë. Ambasadorët më të mirë i kemi në boks, a? Ashtu është. Edhe mi auqit nërmen që me thonë, va, kur darën për aty me thonë, një me boksi është një sport shumë i mirë. Në korë vetëm rahje, po është edhe artë. është një sport që i vynë shumë disiplinë, është një sport që është taman për burra. Atë natë besoj që kush do të përcjell meçin ose që është prezent në salë ose në televizion, do të janë shumë të kënaqur mas meçit. Sigurisht edhe zotëri Shala ka 2-3 fjalë për t'i ftuar publikun kosovar, apo edhe gjithë adhuruesit tjerë të boksit, cilët dëshirojnë të shohin një luftë të jetë interesante, sidomos në këto meset profesioniste. Po, dhe në nga ona ime, kësha ftu publikun që na përkra, sepse është mëse nevojshme për neve. Ne, si që të kemë më parë, kemi një qëllim të ndimojmë jetimit e Kosovës, kemi ardhë pa kushtet, do të thjeshtë të boksojmë Kosovë, të ndimojmë jetimit e Kosovës, dhe me këtë punë, ata, do të thotë, me një gujë vërëm dëzëshë. Edhe për kërëja dhe tjetë në anën tonë, edhe do të ndimot më sa më shumë të holla e organizata SOS Kinderdorf. Shovi dhe kualiteti i asaj mbrëmje do të jetë i garantuar, edhe pse në boksin do mos nuk mund të jetë asnjëherë fitore një boksere të garantuar, unë mund të garantoj këtu një show të vërtet në atë mbrëmje. Tham se meçi do të mbahet në mbrëmje. Në ora sa saksisht dhe hyrja sa do të jetë, sigurisht kjo dytja pyetje intereson më tepër publikut. Po, se ajo do të fillojë me para meçit do të fillohet në orën 7:30, në 19:30, kurse me meçet do të fillohet në orën 8, me fjalë në orën 20, në orën 8 direkt. Jemi në tentativa për diskutim me televizionin tuaj RTK-n dhe pothuajse jam i bindur që do të na ndihmoni që të kemi një transmetim direkt live me televizionet tjera. Nuk kemi pasur asnjë kontakt deri tani dhe besoj që do të kemi sepse koha është edhe e shkurtër, kështu të gjitha ndoshta me që unë kam studiuar edhe diplomacinë, nuk është e mirë me hudh gurin e funit, por po e hudh, shpresoj që televizori juaj do të jetë për krahas i gjithë evenimentit. Sigurisht. Sa i përket asaj pyetjes, ne jemi munduar që të përmbahemi pak a shumë edhe faktorëve ekonomik të Kosovës, Elviri, ose në organizimit që bëjmë në Austri, organizimit të tylla, hyrja është, mund të theme, plot gojën të 25, 20, nga 20 dheri në 25 euro, më varat nga jashtu në kurse për Kosovë, ne kemi munduar që tjetë një hyrje 5 euro. Për se cilin, si që thamë, kjo është munduar që në fund të meqit, në ring, do të ftohet drejtoresha e Skindadorf, zonja Nezia Cali, ku do t'i dhërohet në mënyrë simbolike gjithë boksierës bashku çekun me të gjithë shumën që është mbledhur atë natë. Besoj që do të jetë një diçka shumë e bukur si për boksin, gjithashtu edhe për jetimet për SOS Kinderdorf. Jam i bindur që çdo gjë do të kalojë mirë. Pra, në 18 prill në orën faktikisht të vitit 2009, të gjithë syt të pallatit i rinisë dhe i sporteve. Jo, vetëm nëpërmjet RTK-s, por edhe live. Besoj që transmetimi nuk do të ndikojë në këtë aspekt. Faleminderit shumë për prezencën tuaj. Unë shpresoj se do të jemi sërish dëshmitar të një aktiviteti të jetë interesant, e që ka është më rëndësishmja të mbledhjes dhe të tregojmë se kemi shpirt humanitar.
Shumë e rëndësishme, më lejoni përfundimisht, gjithashtu është edhe aspekti i këtyre për karrierën e këtyre është tepër e rëndësishme. Gjithashtu edhe fitimi i ndeshjes si të dy nga të dy do të jetë tepër i rëndësishëm. Edhe një herë falënderit shumë zoti Redo, Elvir dhe shpëtim edhe juve suksese shumë. Ne do t'ju përcjellim për sa afërmi, shpresojmë se do të keni sukses dhe do ta knasni gjithë opinionin, jo vetëm në sallë, por edhe kudo që ju ndjekin përmes RTK-s. Faleminderit, ajo është patjetër. Faleminderit.